Makedonia e Veriut e ka shkallën më të lartë të vdekshmërisë nga koronavirusi në rajon. Vendi me rreth 2 milion banor ka regjistruar 122 viktima deri tash, mbi 2000 të prekur, prej të cilve mbi 470 raste aktive. Ekspertët e shpjegojnë këtë me testet e shumta që janë bërë, madje edhe tek personat e vdekur nga sëmundjet e tjera, siç thot drejtori i Qendrës së Shëndetit Publik Arben Ziberi. Do të kisha thënë se arsyeja kryesore sepse këtu te ne ka më shumë vdekshmëri është se ne ndoshta jemi shteti vetëm në rajon që kemi bë testim edhe te personat të cilët do me thonë pas vdekjes. Janë diku rreth 30 raste të cilët janë testuar edhe pas vdekjes, ku si arsye nuk ka qenë virusi korona, po kanë qenë smundje të tjera, mirë po është diagnostifikuar që kanë qenë edhe me virus korona. Që në krasim, kur t'i krasojmë me shtetet tjera, asnjë shtet nuk bën pas vdekjes korona test. Autoritetet kanë bërë lehtësimin e masave shtrënguese në një kohë që numri të prekurve nga koronavirusi nuk po bie. Është hequr ndalim qarkullimi dhe prej sot u hapën restorantet dhe kafenet, megjithse me njësër protokollesh. Doktor Ziberi në një bisedë me Zërin e Amerikës, megjithatë thotë se janë vatra të kontrollueshme edhe përkundër shtimit të rasteve të reja. Ai thotë se është pritur që me zbutjen e masave të shtohet numri i të prekurve me COVID-19. Po tash jemi ne në fazën e dytë të kësaj pandemie, siç janë shumë shtete tjera dhe në të gjithë shtetet kjo fazë, domethënë pas një izolimi total që kemi patur ku ja si shembulli u tregoi vetëm rast në qytetin e Shkupit, të cilin ne si qendër për shëndet publike menaxhojmë ne derisa kishim masat në fuqi, masat restriktive, ne në 5 maj në qytetin e Shkupit nuk kemi regjistruar asnjë rast të infektuar. Që sot nuk është rast, kur në ditën e sotme ne kemi diku 24 raste të reja. Është e prishme, mirë po vlen të theksohet se situatën e kemi nën kontrol. Këto janë, do të kisha thënë, vatra të kontrollueshme dhe kanë të bëjnë me familje të lidhura. Kemi raste të cilët janë me një familje më shumë persona, nuk është i shpërndam virusi si që ishte në fillim apo në atë pikun e pandemisë, gjithandej. Ditëve të fundit janë regjistruar raste në komunat e Shkupit, Qair, Saraj dhe Butel dhe në Tetove, rrethin ku banojnë shqiptarë dhe këtë zotri Ziberi e ndërlidh me mbledhitë e njerëzve dhe familjeve gjatë Ramazanit. Prandaj gjithmonë duhet të kemi kujdes se virusi është prezent tutje. Tre vdekjet e 24 orëve të fundit kanë ndodhur në Shkup dhe në Tetovë, ndërsa është regjistruar dhe viktima e parë në mesin e punonjësve shëndetësor, një farmacist nga rrethi i Strugës. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.